Ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Alfred Rushaj ka vendosur të lërë mandatin e deputetit. Rushaj është drejtuar Kuvendit të Shqipërisë me një kërkesë për të hequr dorë nga mandati i tij. Në shkresën e dorëzuar në Kuvend, Rushaj ka theksuar se lë mandatin për arsye personale. Teksa i kontaktuar, deputeti ka sqaruar se nuk do të merret më me politikë dhe do t'i përkushtohet biznesit. Rushaj prej disa muajsh ka qenë i tërhequr nga angazhimi politik, që nga koha kur Partia Demokratike u përfshin në një konflikt të brendshëm. Javët e fundit, ish numri 2 i Partisë Demokratike, u angazhua edhe në negociata për bashkimin e Partisë Demokratike, të cilat pas disa takimeve me Zgazmend Bardhi dhe Edi Palokos dështuan, duke quar palët të ndara në zgjedhjet vendore. Mandatin e Rushajt pritet ta marrë biznesmeni Petri Doda, i cili edhe pse i renditur i 32-ti në listën shumëmërore të Partisë Demokratike, mundi të marrë 5976 vota personale, duke u rirenditur i pari në listën pritse të deputetëve demokrat për qarkun e Tiranës. Dorëheqja e Rushajt është e dyta brenda 24 orëve deputetëve të Partisë Demokratike pas largimit të Grita Dumës. Ishtë në kryetarja Partisë Demokratike u qidor nga politika aktive për t'ju dedikuar një projekti televiziv i cili sërish do të ketë në fokus politikën. Lajmi më i shpejt në celularin tënë.